Jej duhet shtoj këtu, sepse ka shumë njerëz që kujtojnë se mosmarrja e vaksinave kineze për rusë nga ne është çështje gjeopolitike. Jo, nuk është kështu. Vaksinat nuk janë treg, nuk kanë dalë në treg që shkon atje dhe i blen. Vaksina nuk ka. Ka që thjesht. Nuk ka në sens. Pra të gjitha vaksinat janë në sasi shumë të vogla se sa nevojat e atyre që i kanë. Kur Amerika nuk ka vaksina sot për të mundur të thotë që po jap edhe një dozë qoftë jashtë Amerikës, po përkundrazi është e gjitha e fokusuar për t'i prodhuar dhe nuk i ka akoma sasit. Amerika nuk i ka vaksinat stok. Edhe vazhdon vaksinimin, Amerika prodhon, vaksinon. Pra, imaginoni tjerët. Dhe nuk është vaksina kineze që ka dalë në treg, edhe pse nuk përshkojmë e ta blejmë. Nuk është asë çështje çmimi. Çmimet kanë shkuar në stratosferë sot vaksina, po s'është asë çështje çmimi. Ne për vaksinat do lëmë çdo gjë tjetër. Gjitha këto diskutime që bëjmë ne janë vit mbrapa dhe vaksinat janë të parat, por nuk janë, nuk ka. Dhe lufta që bëhet është pikërisht lufta për të marrë nga ato që ka, që nuk ju maftojnë as atyre që i kanë. Është një luftë e tmerrshme, tregtare, me kompleksitet të hatashëm. Unë jam shumë krenar që ne sot nuk jemi në kushtet disa vendeve tjera edhe në rajon që akoma s'kam bërë asnjë gjë për.